Me gjithë se u tha se përpunojnëse dhe policis që ndaluan dhe shëshuruan të ndjerin lë arkurti nuk janë evidentuar veprimet të kundralishme, Prokuroria dyshon se mund të jenë kryer dy vepra penale. Hetimi është registruar pa emra për akuzat e mosdhënje sëndimës dhe kryere në veprimeve arbitrare. Prokuroria e tiranës bën me dije se në sitën e hetimit do të kalojnë edhe pamit filmike të urgjensës në qëndrën spitalore të traumës dhe personeli infermiero mjekësor që kanë pritur dhe janë marrë me trajtimin e lë Organi akuzës bën me dje se ka administruar edhe aktin e ekspertimit kimik të kryer nga një grup prej 5 ekspertësh, ku ka rezultuar se në mbetjet e qesës e gjetur në stomakun e viktimës, gjatë kryerje se autopsis, ka prani të lëndës narkotike kokain. Tre polisë të komisariatit nr. 3 janë pezulluar deri në përfundim të hetimeve, ndërsa një raport i Komitetit Shqiptar të Helsinkit, doli në përfundimin se le arë kurti duhe i dërguar në spital dhe jo në dhomat të shoshërimit. Edhe avokati i popullit ka njoftuar se kanë gritur një grup pune për një jetim administrativ për njarjen, duke theksuar se vazhdimisht kanë gritur shqecime në lidhje me shkakun e shqoqërimit dhe trajtimin e të shqoqëruarve apo të ndaluarve.